Taulan Bica na kam rritur në studio prash në kryetari i Komitetit Musliman Shqiptar. Taulan, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nesër është Kurban Bajram apo jo? Çfarë simbolizon kjo festë e rëndësishme? Atëherë, faleminderit për ftesën, është kënaqësi të ndodhem në studion tuaj. Nesër është festa e Kurban Bajramit për të gjithë besimtarët musliman. Anë mban botës. Normalisht është një ndër dy festat më të mëdha të besimit islam. Në mesin e shqiptarëve një ndryshe dhe si Bajram i vogël, pasi Bajram i madh konsiderohet dita e festës pas një muaj agjerim, ndërsa kjo festa e Kurban Bajramit ka simbolikën tjetër që është prerja e një kurbani dhe ndarja e mishit për personat në nevojë, për të afërmit. Dhe tjetër simbolik rëndësishme është edhe sepse kjo ndodh në periudhën kohore të peligrinazhit të haxhit. Dhe e rëndësishme është që në besimin islam këto janë dy festat kryesore dhe festa e Kurban Bajramit normalisht është me të vërtet një fest që len gjurmë në jetën e çdo besimtari pasi vjen si pasojë e bindjes së profetit Ibrahim ndaj urdhrit Zotit, sepse siç mund ta keni dëgjuar, jeta e kësaj bote është një sprovë, ne kështu besojmë dhe Zoti thotë unë i sprovoj njerëzit me gjërat e tyre më të dashura, më të shtrejta që të shikojë se me të vërtetë besojnë edhe në ditë vështira apo vetëm kur janë me të mirat e tyre, domethënë dhe është për të diferencuar, për të parë që e kam besimin falso apo e kam besimin e vërtet, le të themi. Po si e provon këtë, Zoti? Nëse e kam falso apo e kam vërtet? Sprovat e Zotit janë të shumta. Normalisht ne dim që sprovat më të mëdha i kanë ardhur profetve, pra njerëzve më të dashur të Zotit, njerëzve më me besim të fortë. Profetin Ibrahim në këtë rast e ka sprovuar duke i kërkuar që të flionte djalin për hatër të Zotit, e la deri në momentin e fundit që ai e demonstroi aktin e tij dhe pastaj i tha Zoti stop, ajo që dua unë ishte të shikoja devotshmërinë tënde. Mirë, në fakt shumë kuriozitet ngjall dhe peligrinazhi i Haxhit. Edhe aty pastaj besoj që është një rit i cili, një ritual i cili edhe aty respektohet shumë dhe që ka dhe ato detajet dhe si thua rregullat e veta. Shumë shqiptarë dinë që kanë ikur sipërherë atje edhe në Mekë, pra, temi në Mekë. Atëherë si çdo ritual tjetër, pra edhe si rituali i kurbanit, edhe si rituali i haxhit, apo çdo ritual tjetër në islam, besoj edhe në fe të tjera, është merr vlerë në momentin që ato vinë si pasojë e urdhrit të Zotit, normalisht. Edhe për shumë njerëz ndoshta rituali i haxhit mund të duket diçka e pakuptimt, miliona njerëz shkojnë në një vend të caktuar, bëjnë disa rituale të caktuara, por një person që ka besim dhe që mendon se ky është urdhri i Zotit, ka një vlerë më të vërtetë të veçantë. Edhe pse do të kishim sot për të sqaruar disa detaje interesante të tipit, kush mund të shkojë në Mekë për shembull? Kush mund të shkojë? Duhet të jesh patjetër besimtar musliman? Normalisht duhet të jesh besimtar musliman, sepse ky ritual është ritual me numër të caktuar dhe edhe vetë saudianët, pra populli saudian, nuk mund të shkojë pa marrë vizë. Pra, këto qytete që vizitohen, Mekka dhe Medina, pas disa ditësh, janë vende që funksionojnë si shtet këto ditë. Pra, njerëzit hynë me pashaportë edhe vendalitë. Në qoftë se nuk e regjistruar në Ministrinë e Haxhit për të kryer këtë ritual, ka postbloqe rrugës dhe të pengojnë. Po si regjistrohesh? Bën një aplikim, duhet aplikosh? Aplikimi, domethënë procedurat fillojnë 3-4 muaj para. Ndoshta në disa shtete këto aplikime bëhen 2-3 vite përpara nga rradha e madhe, por Shqipëria ka një numër të konsiderueshëm që na lejohet ne mbi 3000 veta. Dhe numri i shqiptarëve për herë të parë këtë vit është një numër i konsiderueshëm që arrin deri në 800 persona nga Shqipëria dhe është herë e parë. Pra aplikojnë nëpërmjet jush apo mund të bëjnë organizimin e haxhit, ministria e haxhit në Arabinë Saudite e organizon vetëm me komunitetin musliman shqiptar. Pra vetëm institucionet zyrtare. Sa ditë zgjat ky udhtim?
Le temi ky rituali haxhit. Po, normalisht rituali mbaron për 3 ditë, le të themi. Janë ato vendet e caktuara që duhet shkojnë, por duke menduar se është një mundësi që mund të vinë një herë në jetë, sepse dhe shpenzimet janë të shumta normalisht. Sa mund shkojnë për shumë? Këtë vit është 5800 euro për Shqipërinë, që normalisht është edhe shumë ma më lirë në rajon, por vendet tjera janë mbi 6400, 10000 varet pastaj edhe nga. Është interesante edhe kjo ardhur rrotull atij objekti, natyrisht besoj do të ketë domethënien e vet dhe di që ka edhe një numër të caktuar pra që duhet kryhet. Po, na tregoni diçka? Normalisht ky vit është edhe viti i parë që fillon haxhi me organizohet haxhi me numrin e përhershëm me mbi 2 milion persona, sepse periudha e Covidit bëri që 2 vitet mos kryhet fare, 2 vitet ishin me numër të reduktuar dhe ky vit është viti me kapacitet plot, le të themi. Dhe normalisht ajo në besimin ton është shtëpia e parë ndërtuar nga dora e njerëzit. Pra, shtëpia e parë ndërtuar nga Ademi alayhiselam, nga Adami, siç një cila ajo e Zeza. Ajo e Zeza, qafja. Po çfarë ndodhet në brendësi të saj? Ka diçka se ka shumë legjenda, ka shumë asgjë përveç kolonave që mbajnë atë katër kolona. Edhe që ka një gur, pa i guri, famshëm. Guri është në pjesën e jashtme. Është në pjesën e jashtme. Guri është në pjesën e jashtme në cepin, në këndin e një. Po guri çfarë simbolizon? Guri simbolizon atë që nuk është gur toksor, le të themi. Ne besojmë sipas asaj që na ka thënë dhe profeti Muhammed alayhiselam, sepse siç dihet burimet e fes ton janë Kurani dhe fjalët e profetit. Nëse nuk ka diçka te këto dy burime, ne nuk e konsiderojmë si fe, mund ta konsiderojmë si traditë, por dhe çështja e gurit është se kur e ka ndërtuar Ademi, pastaj e ka rindërtuar Ibrahimi që i kërkoi Zotit flijonte djalin, bashkë me djalin e tij e kanë rindërtuar pas prishjeve të kalimit kohës etj. Është rindërtuar nga këto dy profetë të mëdhej. Guri pastaj e ka sjell engjëlli Xhebrail nga xheneti dhe ai guri zi ka qenë fillimisht kërkojnë ta prekin gjithë ka qenë fillimisht i bardhë dhe nga mëkatet e njerëzve me kalimin e kohës ai gur ka marrë ngjyrën e zezë. Sa herë duhet një besimtar ta kryejë këtë ritual? Rituali i haxhit që fillon me shkuarjen atje, me ardhjen 7 herë që ajo quhet tawaf. Ajo duhet të kryejë 7 herë. Në moment që ti e kryen 7 herë, e ke bërë misionin e saj. Nëse e lën gjysmë, duhet ta fillosh edhe një nga e para. Nuk mund të niset dhe të lihet. Dhe mund ta bëj dikush për vit këtë apo si është si traditë? Tashi obligim është që çdo besimtar musliman i cili ka mundësinë shëndetësore dhe materiale ekonomike, e ka obligim që një herë në jetë ta kryej këtë ritual. Që kryet edhe në temperatura të larta në mosgabon. Po, normalisht varet sepse ne përdorim për ritualet, përdorim kalendarin hënor dhe ndryshon pothuajse çdo vit. Çdo vit me 12 ditë vjen dhe tani po vjen më afër pranverës, do të jetë në vitet në vit, do të jetë më lehtë. Shpeshherë është raportuar edhe për incidente, njerëz që mund të jenë lënduar, shtypur mbase nga turmat e mëdha, ka patur edhe tilla raste? E vërtet, ka patur. Tani është raportuar dhe është e vërtet, por si në shumicën e rasteve edhe këto gjëra marrin dhe një bum të Dhe njërë fryet jashtë zakonisht. Tani, në një vend ku ka 2 milion njërës, normalisht aty ka dhe vdekje naturale, sepse një pjesë e mirë e njërësve janë dhe të moshës syrë për arsye se nuk e kanë mundur të bënë më përpara dhe thonë nga që e kanë obligim njërë njëtë të paktën pa u largu nga kjo botë, ta kryet atë ritual dhe një pjesë e mirë vdesin nga naturali atyre, por ka patur dhe incidente. Për shembull, nga punimet që janë bërë aty, është shembur një vinçë dhe janë vrarë 10 njerëz. Ajo ka qenë katastrofë atëherë. Ka pastaj edhe imagjino një miting që bëhet apo një koncert, njerëzit ngjiten, edhe aty është ndoshta nga njerëzit nga turma që nuk shikojnë se ç'bëhet përpara, në moment që një i vjetër stopon,
tjetri një milion veta nuk e shikojnë se ç'bëhet. Dhe ndodh komplet pa dashje. Pra 800 besimtar, gati 800 besimtar nga Shqipëria do të shkojnë. Nga Shqipëria kanë shkuar, pra sepse në datë 7 korrik është kthimi i tyre. 7 korrik. Por nesër natyrisht një ditë e rëndësishme, në familje do të festohet gjithë familjet shqiptare, muslimane dhe jo vetëm, le ta themi këtë. Nesër është dreka e Bajramit, nesër është dreka e Bajramit, normalisht festa ka filluar që sot, sepse është dita e Arefes, si quhet ndryshe, dhe dita e Arefes është ashtu siç është nata e kadrit e famshme brenda muajit Ramazanit, dita Arefes, pra e sotmja, është dita e veçantë e faljes madhe, le të themi. Madje profeti Muhammed, paqja Zotit qoftë mbi të, ka thënë që nuk ka haxh pa shkuar në Arafat. Pra Arafe e ka marrë emrin nga që njerëzit shkojnë në malin Arafatit. Dhe sipas fjalëve të profetit Muhammed alayhis salam, thotë që nuk ka ditë që Zoti fal më shumë se sa kjo ditë në gjithë vitin. Ajo sadakaja e famshme bëhet nesër. Apo ajo të mund ta bësh kurdo gjatë gjithë vitit? Sadakaja bëhet gjatë gjithë vitit, normalisht bëhet në muajin e Ramazanit më shumë, sepse është një muaj po, i tërë me plotë shpërbime. Po pse thonë që për shumë Kurban Bajram do të bësh sadaka, do të jash, do të bësh... Kurban Bajram, sadakaja... Sadakaja ta shpjegojmë për njerëzit është ajo... Le ta themi... Lëmosh, i dhuron diçka dikujt, po. Po, normalisht kjo sadaka e fitrit, kjo jepet në Bajramin e kaluar, pra në Ramazan, ndërsa sadakaja e këtij viti, lëmosha e këtij viti është prerja e kurbanit, sepse siç dihet mishi ndahet në tre pjesë. Një pjesë mbahet për familjen që të gëzojë me atë mish, një pjesë i jepet të afërmve, miqve, dhe pjesa tjetër jepet njerëzve në nevojë. Do ta tregojmë edhe këtë ritual sepse kemi çuar gazetarin ton Armen Pira atje që do ta sjellin nesër si reportazh të shkurtër dhe do ta tregojmë këtë. Do të jemi edhe gjatë lutjes suaj në mëngjes, kështu që ju urojmë vërtet gëzuar edhe qofshin vit sa më i mbar këtu për tëra drejtimet. Faleminderit. Faleminderit që na erdhën në studio dhe na tregua disa detaje interesante që ne ishim kurioz. Faleminderit.